Në kampusin e shkollës Woodrow Wilson, sot është festuar për të tretën herë radhazi festa Halloween. Nxënësit e kësaj shkolle kanë vijuar traditën me kremtimin e kësaj feste. Nxënësit sot ishin maskuar me maska të ndryshme duke imituar piratët, shtrigat në shenjë simbolike të kësaj feste. Leila Shabani thotë se manifestimi qendror i ka paraprirë një përzgjedhje nëpër klasa nga vetë nxënësit. Ne Halloween e festojmë çdo vit në shkollën Wilson. Unë këtë Halloween vendosa të bëjmë shtrig. Në klasa votuan tre nxënësit më të mirë dhe të shkojnë amfiteatër. Pastaj në amfiteatër do zgjidhen edhe tre më të mirat. Nërsa Vigan Halimi nga shkolla Wilson shprehet se ky është një eveniment që organizohet për herë të tretë në këtë shkollë. Është bë tradicionale tani më, ku nxënësit vetë përgatitin kostumet e veta, vinë në shkollë, gjithashtu gjatë një muaji përgatitin dekoracionet të ndryshme të cilat përdoren në për klasa dhe në amfiteatër, ku mbahet shfaqja kryesore. Brenda në klasë, zgjidhen tre kostume më të mira, të cilat prezantohen pastaj në amfiteatër dhe pastaj zgjidhet në amfiteatër ku janë të ftuar mysafirë e prindër, zgjidhet kostumi më i mirë dhe i jepet çmimi. Ndryshe, manifestimi qendror i festës së Halloweenit është mbajtur në amfiteatrin kryesor të shkollës Wilson, ndërsa në fund të manifestimit janë përzgjedhur edhe tre imitatorët më të mirë. Këtë festë kanë ndjekur edhe një numër i madh i prindërve të nxënësve që mësojnë në këtë shkollë.